Do të flasim për zhvillimet në Kosovë në seancën e sot me plenare të kuvendit të Kosovës po mbahet një seancë gjatë lidhur me raportimin e kryeministrit Albin Kurti për asociacionin dhe për sa i përket takimit të fundit në Bruksel javën e shkuar. Fill pas së fjalës së tij në lidhje Skype më bashkohet zoti Aki Abazi, deputet i pavarur. Faleminderit që jemi ne. Pavarësisht se në minutat e fundit të kohës televizive. Zoti Abazi, duke vazhduar. Zoti Abazi, po, pa tjetër. Për sa i përket asaj që sot po raportohet, apristi ju, por edhe komponentë të tjerë qoftë opozitës ose të qeverisë që të ketë një raportim me transparencë maksimale, gjë që ka munguar, dhe si pritet të shkoj Kosova në këtë realitet të ri, të këtë dialogu që sipas Josep Borrell e ende palët nuk kanë rënë dakordësi. O edhe seanca e sotshme këtu në Parlamentin e Kosovës është mbajtur pa një dokument konkret për atë se çfarë në fakt po flitet. Kryeministri në sistemi me jargon përgjithësues tentoi që të paraqes anën e kësaj diskutimeve, sidomos atyre me krerët e shteteve më të mëdha të Bashkimit Evropian, Gjermanin, Francën dhe Italin, në prezent të institucionet dhe Bashkimit Evropian, tentoj që t'jap një informacion i cili realisht është i paplot, është jo transparent, nuk ka absolutisht përmbajtje, dhe kjo ndjeli edhe reagimin e opozitës në momentin e pas mbajtjes fjalimit të kryeministrit, vazhdon terri sa i përket çështjes së çfarë në fakt është thënë në takimin 90 minutësh dhe cilat janë realisht obligimet e Kosovës në formë praktike për të ecur drejt asaj që një do sankcionet apo masat e vendosura do të largoheshin dhe dy do i ktheheshim diskutimit normal për reformat e duhura drejt integrimit euroatlantik. E kuptoj. Shumë në fakt po luhet me se çfarë përmban ky draft i ri i asociacionit i propozuar së fundmi nga BE-ja, ku Kosova ka rënë në parim në dakordësi. Por ende nuk ka një draft të zbardhur. Është, le të themi, ky asociacion vetë menaxhim, sikurse e konsideron zoti Kurti që sipas shumë shtyresh është akoma dhe një vështirësi më e madhe se asociacioni në vetvete dhe çfarë pritet të ndodhi nga sot e tutje, nga tani. Në fakt, ajo që dim, në bazë informacioneve dhe deklaratave të përbashkëta të lëshuara nga liderët evropian dhe zyra e Bashkimit Evropian, është se nuk është fare propozim, në fakt është një statut i cili është vendosur në tavolinë dhe tani pritet që të bëhet ekzekutimi i tij. Kjo blerja kohë nga ana e Kurtit është që realisht të ofrohemi sa më afër festave të nëntorit dhe dhjetorit, ku vëmendja e publikut nuk do jetë e njëjtë me atë se çfarë ndodhë gjatë vitit, dhe mendoj që aty është taktika për ta futur, si të themin, ndërmjet duarve idejën e asociacionit. Tani në përmbajtje, problemi qendësor këtu është që pika 10 e marrëveshjes së Brukselit dhe planit zbatues në orë, ka parapar zbatimin e plotë të marrëveshjes 2013-2015, ku përfshihet asociacioni, dhe tani është e qartë që është shkruar në një gradacion tjetër, edhe më të problematik, në pikën 7, duke e përkufizuar si vetë menaxhim të komunave me shumicë serbe me një autonomi të vendimmarrjes. Dhe kjo terminologji, e cila duket se është përfshirë në statutin e paraqitur në tavolinë me liderët e Bashkimit Evropian, është një sintezë e draftit të Llajçokut, draftit të kryeministrit Rama dhe një draft të statutit që kishte bërë Friedrich Herbert Stiftung nga Gjermania. Dhe të tri këto fuzionime duket se kanë prodhuar një draft i cili realisht për Kurtin do të jetë shumë e vështirë të arsyetoj, sepse për 10 vite ka bërë protesta dhe ka hedhur edhe gaz lëcjallës, por edhe ka bërë si të themi, zvarritjen e plot të marrëdhënieve e të raporteve me Bashkimin Evropian, e së fundmin me lojra taktike në veri ka rrezikuar marrëdhëniet edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të përfunduar me një statut i cili realisht është edhe më problematik se sa ai që ishte propozuar nga gjykata kushtetuese pas rishqyrtimit me
ato gjetjet që kishte mbi 20 gjetje në shkeljen, por nuk ishte rekomanduar daljen e procesit. Kishte thënë që me respektimin e këtyre ose evitimin e këtyre shkeljeve do të mund të formoj asociacionin. Do të kemi një situatë e cila si diplomati do të quaj Catch-22, një rrëtë vicios që kurti është vendosur para vijës së kuqe, zbatimit, pasoj që është pajtuar në Bruxelles dhe Lohër, dhe në anën tjetër që është një vijë tjetër e kuqe që nuk guxon të shkojë në sjellje për ta sabotuar këtë proces, sepse atëherë sanksionet për Kosovën do të ishin edhe më të dëmshme. Abazi, në 60 sekonda të fundit është artikuluar nga kryeministri i Kosovës shprehimisht se kjo marrëveshje nuk kupton njohjen de facto. E ka kuptuar ai kështu, e beson ai kështu, pasi kam parasysh zolli Vučić në deklarata për media ka thënë që nuk do të ndodhi njohja de facto e Kosovës, por asociacionin e pranojmë në këtë marrëveshje. Apo po përdoret si propagandë, le të themi, nacionaliste nga vetë zoti Kurti, shumë shkurtimisht pasi jam në limita. Jo, është e vetë një gjë që mund të thot, po që nuk ka absolutisht asë përmbajtje, e asë nuk është nacion ndërkombëtar, njohja de facto, e aqë më tepër, si që thabë, Vučić ka thënë që nuk do e bëjmë asë de facto, asë de jure, do të thotë për kryeministrin që ka bosh duar në këtë proces trevjeqar të negociatave, gjithçka që i kanë vetur është të thot publikut që do kemi një njohje de facto nga Serbia. E kuptoj. Në fakt kishim edhe shumë çështje të tjera, por sigurisht që do të kemi një moment tjetër për të diskutuar. Ju falenderoj shumë zoti Abazi.